portugizën e të tjerë që patën mundësi të njojnë, bashkullojnë dhe të gëzojnë, meritojnë misin të ndë, por dhe për gjithë shqiptarët që besojnë në vlerat e përjetëshme të moralit të njeriu, do mbetësh një burim i pashtershëm frymëzimi dhe do të kesh gjithmonë mirënjohjen e do jetosh gjithnjë në kujdesen tonë. Së fundi, unë do të shpres sot një mirënjohje të thellë për familjen tënde dhe të gjithë ata që bëjnë gjithçka që ditë mos nisë se sot në këtë rrugë. U prefsh në paqë. Dashur, paqja dhe mëshira e Zotit letë bjerë të ty, i letë qofë dhe ju i topës tonë lampurinje. Ga ambientet e varezave të Sharrës, një fjalim prekës në fakt, që vjen në këto çaste kur tashmë po përcillet për në banesën e fundit.